A i tha në një vendim të tilë, nga gjukata speciale, nuk është ndaj u shtrisë qëllirimtarët Kosovës, por ndaj një individi, gjukimi rëndëshishëm që forcon shtetin e së drejtës. Ky është një akt gjukim ndaj një individi për kryrën e krimeve të rëndat e luftës, jo një akt gjukim ndaj u që kësë, po a që rëndësishme është vendosja drejtësis për viktimat, s'ka mos në dëshkim, ka shkruar ambasadori Gjerman në Twitter.